Nga data 1 mars e vitit tjetër mos ka rëndësi se çfarë kualifikimi e ke pro në shtetin tënd, nga shteti që vjen Kosovë, Shqipëria apo Maqedoni, për të orë në Gjermani, pra je si ekonomist apo hotelier, ki drejt me orë me punu ndërtim, pra tash prej atje. Çka ju duhet, pra, ju duhet të keni përvoj pune, dy vjeqare, në atë drejtim, pra për të cilin dëshironi, por prap se prap, ja vjep mundësijem, pro pastaj të kaloni direkt në një tjetër profesion këto, pro të aplikoni direkt për drejt nga vendi ku të vjen, s'ka rëndësi ja vjen nga Kosova, Shqipëria, apo Maqedonia, se si që kam njëftu, edhe në të kaluarën, këto ligje nuk janë vetëm për neve shqiptarëve ku do që jemi, këto janë edhe për Afrikane, për Libanane, çka do që ka shtete që janë, do më njashtë e uës, por gjithherë është qëllim jem që ju t'i kuptoni sa ma shpejt, sa ma nkore ale, që të përgaditni ju të cilit kini vendosë pro të vini, edhe tashmove që unë e di që shumë për juve kini dëshirë, por ka qene pa mundur pasi që ke pas një drejtim qka s'tu ka përshtat, pro me atë përsurin që ka pas mundësime t'a bën një kontrat këtu. Kurse në të armën tash, pro nga do t'a një mars me emën zotit, pro do të bëhat kështu, si që pjo thëmë une, sa ku marit me koptu, shpesaj, pro, që mos të ketë ndonjë lëvizje eventuale. Me respekt, Muhammed Bajram Mehmeti, ju kisha lutur të abononi në kanalin tim në YouTube, mos harroni edhe faqen time, pro tash të re në Facebook, se e mallja me mbi 50,000 vet, pro ka probleme, nuk është të funksionum për me mujt me postu, muj vetëm me hi live, ose me bo share diçka. Por video të re, zdi pse çka si njeri, por dikush ma ka blokuën, dikush ma ka raportu, diçka më kam bo. Me respekt, pro dhe një Muhammed Bajram Mehmeti, kaloni sa më mirë.